pyetje tjera, atje nuk ka më sa shoft, kështu që mund ta përmbyllim të procesit dhe të kalojmë në. Jo, kam përputon. Ah, okay, dakord. Jo, jo kam mund sa pyetje për. Patjetër. Edhe besoj që i mbarojmë shpejt. Ju keni referuar në kërkesën tuaj ankimore për rastet të blerjes votës. Mund të na thoni në rrethin e provave që ju keni, për sa raste bëhet fjalë për blerje votës? Faleminderit, i nderuar. Besoj që patëm edhe një djenjë diskutimi. Mendoj që për të disa e bëni pyetje nuk keni qenë i qartësuar deri në fund. Ne në fakt për gjitha rastet e shitjes së votës, të cilat siç e tham edhe dje përbëjnë sigurisht shkelje të nenit 78 të kodit zgjedhor, por edhe të dispozitave penale lidhur me korrupsionin aktiv dhe pasiv në zgjedhje, kemi depozituar kallësime penale të cilat janë depozituar bashkë me kërkesat tona ankimore në këtë proces. Ju keni lidhur me, të lutem, ju keni mund ta përfundoj një sekond, nuk u deviju nga pyetja. Ju jo, keni kam shumë të qartë jo, jo, tuaj. Ju keni depozituar kallëzime penale për blerje vota dhe për të tjera. Apo jo? Mua më duhet në rrethin e provave që keni ju, sa raste keni për blerje votash? Më duhet një numër, nuk më duhet një fjalim. Apo e, nuk e keni, nuk e dispononi këtë? Nderuar, ne kemi konstatuar raste të shumta të blerjes së votës, të cilat janë denoncuar nga ana jonë. Kjo është arsyeja pse ne kërkojmë vazhdimisht nga ky komision, nga këta anëtarë të nderuar, rastet janë të shumta. Atëherë, lutem shumë, të jap përgjigjen time dhe të Partisë Demokratike. Do jap shifrën në vend fjalës tani. Do të jap shifrën dhe çdo gjë tjetër që është e nevojshme për këtë proces. Okay. Kjo është arsyeja e nderuar që ne i sjedhim këto kallëzime penale, dhe ju themi që ne i kemi denoncuar që në datën 7 prill, sot është data 14 maj, po fjalimi se ndihmon pyetjen më, po kanë kryer hetime prokurorite posaçme, prokuroria posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, me siguri ka kryer hetime në përputhje me kodin e procedurës penale, dhe ne ju kërkojmë vazhdimisht ju që merrni informacion nga prokuroria posaçme e krimit dhe korrupsionit, merrni informacione nga prokuroria të rrethëve dhe të jeni të sigurt që do të merrni dhëna dhe shifra konkrete, sepse Partia Demokratike nuk është as polic, as prokuror, as gjyqtar. Cila është arsyeja që ju i nderuar refuzoni të merrni këto prova nga prokuroritë? Këtë nuk e dini ju. Sepse do merrni edhe dhënat. Këtë nuk e dini. Ne dimë sepse kemi thënë fakte dhe dhëna konkrete. Këtë nuk e dini, ne mund edhe ti marrim ato prova. Që mos i paragjikoj. Ne nuk bëjmë i nderuar. Pyetja i me mori dy përgjigje. Kallëzimi rrem është vepër penale. Nuk bëjmë ne kallëzime rrema, kështu që informoni pranë prokurorisë, po nuk e devion dot. Nuk e devion dot me as me fjalim as me. Atëherë mund të përgjigjesh. Pyetja ime mori dy përgjigje. Refuzoni të merrni prova nga prokuroria. Lutem. Pse refuzoni të merrni prova nga prokuroria? Pse refuzoni të merrni prova nga prokuroria? Mikrofonin atit. Refuzimin apo pranimin e merr nëpërmjet vendimit të kësaj trupe. Jo në përmjet debatit që bënë me antarët e veçantë trupës. Ke dhënë dy përgjigje, të cilat ne mund t'i marim dhe të dyja bashkë ose në mënyrë alternative. Ke dhënë kemi raste të shumta dhe ke dhënë dhe përgjigjen nuk kemi shifër kërkoja prokurorisë. Dy përgjigje. Për mua janë të dyja të mjaftushme në ndimojnë në gjykimin tim. Tani për shkuar më tutje, tek kapitulli i përdorimit shtetit për fushat. Ju keni përmendur 22 raste. Ktu i keni rastet, nuk ka nevojë të shkojmë në provëri. Apo kam gabim shifrën. Dëgjova sikur thatë 22. E keni të saktë. Okej. Këto 22 raste që ju përmendët, a mund t'i konvertoni, po themu, në vota, në sensin këto 22 raste përdorimi, sa vota kanë tjetërsuar? Sa kanë ndikuar tek vota? Apo është e pamundur objektivisht bëhet kjo gjë? Ne për gjitha 22 raste për cilat kemi folur, kemi depozituar ato prova që kemi pasur në dispozicion, foto, video, artikuj mediatik. Një pjesë të tyre ju a kemi vendosur në dispozicion edhe nëpërmjet linqeve dhe cilat mund të aksesohen lehtësisht. Kjo është bërë sigurisht me qëllim për të lehtësuar, po themi, edhe punën e KQZ-s. Nga ana tjetër, për të kuantifikuar se
Pra për të kuptuar për masat reale të këtyre fenomeneve, kjo është arsyeja që ne kemi kërkuar që të merret informacione zyrtare nga institucionet shtetërore rast pas rasti për të dalë në përfundimin që si rezultati kësaj shkelje të kodit zgjedhor, pati kaq njerëz që përfituan një leje legalizimi. Si rezultati kësaj shkelje të kodit zgjedhor, pati kaq njerëz që përfituan shtesë ndihmë ekonomike, pati kaq njerëz që punësuan. Pra, edhe njëri ndërruar, kuantifikimi që ju kërkoni mund të dalë në qoftë se ju pranoni të administroni prova që janë kërkuar nga ana e Partisë Demokratike. Dhe nuk ka asnjë arsye legjitime pse ju të refuzoni ta bëni këtë. Po ju se dini se për të mohuar transparencën, ju nuk e dini çfarë do bëjmë ne. Ju nuk e dini. Ju nuk e dini. Ja ku i keni. Ju dhatë afton ti lexoni, ja ku i keni. Avokat, ju dhatë përgjigjen që ju nuk jeni në gjendje, ju nuk i kuantifikoni dot, se mbase keq kuptohet fjalia, nuk jeni në gjendje. Ju nuk i kuantifikoni dot, por institucionet shtetërore mund t'i kuantifikojnë. Përmendët referencë në rastin e përdorimit të shtetit, historinë e lejeve të legalizimit dhe 100.000 leje të legalizimit, do të thënë 100.000 kërkesat për leje legalizime të patrajtuara ende, sikurse është në atë fjallën a qarë quët ajo të Zotit Lame. Nga ky totali i 100.000 rasteve, ju jeni në djeni sa raste i përkasin qarkut Beratit, zonës elektorale Berat? Ndëruar, besoj ju adhash përqyqet pak më përpara, në qëse doni që ta përsërisim, sigurisht ne mu ta përsërisim. Jo, më thoni, jam në djeni sa janë, ne, dëruar, nuk jam djeni dëruar, sa janë. Ne jemi parti politike, nuk administrojmë përveç se sa është e mundur publikisht të dhëna zyrtare. Kërkojani agjencisë shtetërore të kadastrës sa është numri i lejeve të legalizimit të dhëna në periudhën janar-prill 2021 dhe t'jeni bindur që do merrni një përgjigje që përmbush plotësisht t'ja kërkojmë agjencisë sepse ju nuk e keni. Ne nuk i nderuar si mund kemi një dhëna shtetërore private. Jo, kaq që kanë të dhëna shtetërore. Atë sa kemi, ju kemi subjekte zgjedhore që kanë të dhëna shtetërore. Atë sa kemi, ju kemi vënë në dispozicion. Për të tjerat, në bazë të 136, 137 kodit zgjedhor, kemi kërkuar nga ana juaj të administrohen. Pse nuk e bëni pyetjen pse nuk e administroni ju? Dakor, do ta bëj edhe këtë pyetje. Jo, nuk e bëni se dje keni votuar kundër kërkesës tonë. Nuk e dim. Votuam për Gjiro 4, për Beratin ju dihet. Mos e paraqitni. Mos paraqitni vendimarrjen e kasit ju këtë rreshtje edhe një herë vëmendjen gjithë palëve. Ruani pak etikën në komunikim, ju lutem. Unë pavarësisht se ju e dhat përgjigjen për gjëra të tjera, po unë do ta bëj sepse më duhet përgjigje specifike. Juve thatë se gjatë kësaj periudhe, periudhës fushatës po imaginoj unë, janë dhënë gjithsej në gjithë Shqipërinë 10.003 leje legalizimi. Ju jeni ndjeni sa nga këto janë dhënë për zonën elektorale Berat? Të përgjigje i nderuar e ka Agjencia Shtetërore e Kadastrës e cila vepron sipas ligjit për kadastrën. Ju lutem administroni këtë provë bazuar në nenin 136 dhe 137 të kodit zgjedhor, mos i refuzoni transparencën shqiptarve çfarë ka ndodhur në qarkun Berat në datën 25 prill 2021. Do me thënë ju nuk e dini sa nga këto i përkasin qarkut Berat. Të informacion e kanë institucione shtetërore, thot... administrojni në përputhje me detyrimin koaligjor. Ju nuk e keni. E ka institucionet ju e keni ju këtë informacion. Ne po ta kishim, doja u kishim vënë në dispozicion. Rëndësishme është ne të dim që ju këtë informacion nuk e keni. Pyetja juaj është e qëllimshme, se po ta kishim keni bindur që doja u kishim vënë në dispozicion. Ju thot, si gjitha provat të tjera. Unë do ta çoj qëllimin tim deri në fund. Sepse kam detyrë ta bëj këtë punë. Ju thot, folët për 10.072 punonjës që janë marrë në Berat gjatë kësaj periudhe, janë marrë në punë në Berat gjatë kësaj periudhe. Në Berat ndërkohë. Në Shqipëri. Sa prej tyre, ke drejt, sa prej tyre, jeni ndjeni, sa prej tyre janë marrë në punë në qarkun e Beratit, në zonën zgjedhore Berat? Këtë informacion, i nderuar zoti Rusmajli, Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve duhet t'ja kërkoj administratës publike të Republikës së Shqipërisë, bazuar në nenin 136 dhe 137 kodit zgjedhor, për të bërë transparencë të plotë se çfarë ka ndodhur në qarkun Berat për zgjedhjet e 25 prillit 2021. Se ju nuk e keni këtë informacion. Se po ta kishim, do ja u kishim bërë në dispozicion, por e ka administrata publike dhe ju keni detyrimin që të bëni transparencë. Ju keni informacionin se 16 veta janë punësuar në drejtorinë.
Pse keni informacion vetëm për drejtorinë arsimore dhe nuk keni informacion për të tjerët? Kjo tregon sime dhe kur kjo ka marrë për masa reale, pra si që është rasti i drejtorisë arsimore, ne ju au kemi vënë në dispozicion. Informacione tjera sigurisht që burimet e çdo partie politike, edhe të Partisë Demokratike, janë të kufizuara. Kështu që këtë informacion, në qoftë se jeni vërtet interesuar, administrojni pran drejtorisë vendore të arsimore dhe çdo drejtorie tjetër që i përket shtetit shqiptar në qarkun e Beratit. Okej, okay. Shumë faleminderit. E dy pyetjet e fundit, ju keni kapitull për votimin e emigrantëve. Un po i bie shkurt. Keni shifër sa emigrantëve u shmohuar e drejta votës në qarkun e Beratit? Sipas dhënave zyrtare të Instatit të nderuar, ne kemi informacion që në Republikën e Greqisë dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut jetojnë 500.000 shqiptar me drejt vote, të cilëve ju është mohuar e drejta votimit. Sa është numri i qytetarëve me drejt vote në qarkun e Beratit, duhet të administroni pranë drejtorisë së përgjithshme të gjendjes civile, kërkesë e cila është pjesë e kërkesës ankimore të Partisë Demokratike. Sepse ju nuk e dispononi këtë. Sepse po ta dispononim dhe ne kemi vënë në dispozicion dhe ju keni detyrimin që ta administroni pranë drejtorisë së gjendjes civile. Pyetja e fundit, keni një kapitull të veçantë për votimin e shumëfisht. Sa raste të votimit shumëfisht keni identifikuar ju gjatë procesit tuaj të monitorimit të zgjedhjeve, ditën e zgjedhjeve? Diferenca ndërmjet Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, që është një parti opozitare, ka qenë për mandatin e parë të saj, ka qenë 77 vota. Ne kemi DNI për më shumë se 77 raste kur ka pasur votim të shumëfisht. E gjini sa? Kjo i nderuar do dal nga kryqëzimi i dhënave që ne kemi kërkuar Komisionit Qendror Zgjedhje të administrojë sipas neni 136 të Kodit Zgjedhor. Sepse ju nuk e keni. Sepse akoma as këtë që janë shumë, po nuk e dini sa janë. Një të dhënë që se ka akoma as administrata zgjedhore okay. Nuk mund t'i kërkohet ta ketë një parti politike. Dhe sa por t'jeni i bindur që është mjaft domethënë se për ndryshuar rezultatin e qarkun zgjedhor të Beratit, edhe për çuar drejt pavlefshmërisë për sitet së xhepit. Po pse duhet bindem? Çfarë më bëj që të bindem për këtë punë? Ne kemi këtë dhënash keni ju. Ne kemi këtë informacion i nderuar, ju duhet të bindini duke e konfirmuar këtë informacion në përmarrje së informacionit nga administrata zgjedhore. Pse se ndani me ne? Ju e ndam i nderuar. Çfarë keni ndarë? Tash pra, nga strukturat e Partisë Demokratike, na janë referuar raste konkrete në qarkun Berat, sa raste? I nderuar raste më shumë se 77 raste, ju ja thash. Këto raste që mjaftojnë. Po si numër nuk e keni si shifër? Do ta marrim vesh të nderuar sa vot ja disën të dhënë. Jo, ajo që ju kanë thënë degët e partisë, e keni si shifër? Çdo e dhënë që ne kemi pasur, ju a kemi vënë në dispozicion. Po ta kishit do të na e kishit dhënë. Po sigurisht që do ja kishim thënë, do ja kishim vënë në dispozicion. Mbase e kuptoj sakt, duat ma konfirmoni. Sa kohë që nuk e keni si shifër, nuk ka se si ta keni as si emra, besoj, apo jo? Nderuar, çdo informacion edhe njëherë domethënë. Pra nuk keni emra apo keni? Se të konkludojmë në këtë pikë. Çdo informacion, çdo provë, çdo fakt, çdo dhënë që Partia Demokratike e Shqipërisë apo Alianca për Ndryshim ka pasur në dispozicionin e saj, ju a ka vënë në dispozicion. Partia Demokratike, Alianca për Ndryshim ka shfrytzuar të drejtën e saj sipas neneve 136, 137 për t'i kërkuar këtij komisioni të bëjë transparencë të plotë mbi fakte dhe pretendime që ka lidhur me abuzime të caktuara të cilat i cituat, lidhur me letën ndërtimit, lidhur me punësimet, lidhur me votimin dyer që është një dhënë që administrohet nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në fakt po ju rikujtoj se jam i bindur që ju e dini që ka qenë Partia Demokratike që ka insistuar të futet identifikimi elektronik për të evituar pikërisht votimin e dyfish, votimin familjar apo votimin për tretet. Pres zoti Rosmali, nga ana juaj dhe nga ana çdo antarit të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve, që ta pranoj kërkesën tonë për transparencë të plotë dhe atëherë do bindem që pyetjet tuaja kanë qenë të sinqerta dhe janë shqetësime të vërteta. Unë ju siguroj dhe në emër të kolegëve të mi, çdo kërkesë që është e ligjshme do shihet dhe do pranohet me seriozitetin më të madh nga kjo trup, sepse kjo trup është ngritur për të vendosur standarde. Standarde që janë përputhje me ligjin. Mos i paraqykoni vendimet tona, sepse janë vendime standardesh të argumentuara ligjërisht dhe që ne jemi të bindur do t'i qëndrojmë edhe kohës. Unë, me që e deshe me fjalime gjën, por unë të falenderoj vërtet shumë për përgjigjet që më dhatë, sepse ato ishin shumë, ndimonin shumë në gjykimin tonë përfundimtar.